بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله بري الله خط برتميرة الشمتم تتسلت ناك اندروار ناك بغاتوار ماضي الله ديني الله خط ديني ماضي Feja Allahut është feja e madhe, është serioze. Korani është libër i Zotit, është libër i madhe, është libër serioz. Pejgamberi i Zotit është njëri i madhe, është njëri serioz. Edhe muslimant duhet jenë të tillë njërë serioz. Por, a do të thotë këtë që muslimant mos të bëjnë shaka, ne themi mës të mahitën mës vete, asëse. Sëpse Zotë i kështu i ka kryu njerëzit, që ata të ke nevoj të jenë serioz, por të ke nevoj edhe të relaksohen, të disponohen, të qeshin, të bëjnë shaka. Këtu e nevoja shumë të rëndësishme për jetën njeriut, për të qenë stabile jetën njeriut, nga kënde social atje, apo sociologjik. Njeri i cili nuk qesh kur, nuk kanë regull me te. Por dhe kundër, njeri i cili qesh gjith, edhe ai nuk kanë regull me te. E me e mira është mesatarja. Dhe gjithë herë punët më të miren mesatare. Pra kanë vazhduar njerëzit nga Ademi a.s. nga njeri i parë, dhe erisat që një pjesë e jetës e tyre, të jetë dhe me shaka, me hajgare. Dhe të vazhde edhe me tej, sa të ketë bota njerëz dhe erin ditën e gjykimit. Por, së shtash, mas për të prua sa ndaj e asë këndaj. Qeshja si qeshje, është tri loje dhe kjo është mërënsimi di disa regula rrëth kësaj dukurije. A thu, shpërblehemi një mësliman të zoti kur keshim? E kemi të ndaluar? Apo kemi kufeja, apo ka ndo një mesatara, apo qka është meselja, qa është që është jarë dhe kësaj meseleje. Pra themi, qesha si qeshje, është tri loje. E lavdrushme, apo e pëlqyshme, është aje cila ka një qëllim të mirë, me një të mirë. Ka një qëllim të mirë, me njetin e mirë, mrena normave të islamit. Për shambull, njeri ju dënë me disponu babën e nanën dhe i bënë me kesh me diqka. I livdush me kje punë, shpërblejet për ta, sepse qëllimin e ka për me disponu, me relaksu babën e nanën të një të nxha, grune dhe fmin, familin e vetë, i relaksen me diqka dhe bën ka pak shako. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka dhanë shajnë këte në disa hadithe, ndërto, Hanzale, ai sahabi pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, i bekuar, i cilë ankohet një herë të Ebu Bekri se mos ka kalua për mos ka ra në nivelin, në shkallën e mënafikut, hipokritit, pse, sepse thëtë kur jam e pejgamberin për një vetën, të mbushur me imanë, ndërsa kur përshket i gruja të thmija, së kur se për më dëpsohet imani, e për kam frigë, mos jam mënafik.
Dhe me Ebu Bekrin bashkën të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pejgamberi i bekuar alaihi salatu wasallam, dhe tja Hanbale, me pasqen ju, edhe në shtëpitë juve, edhe në rrugë, në atë gjendje emocionale, shpirtërore, në atë gjendje të imanit, të bindjes, të lidhjes të fortë me Zotin, që është jeni, kur jeni me mua, do t'ju këshin përshëndetur me lachet në për rrugica, në për shpeja, në për. Lakin handhale sa, fe sa, por jo handhale, ha, qast, qast. E këtu kanë thonë në lemaja, qast, qast, ashtu dhe ashtu, por herë herë jemi në kulminacion të përkushtimit të devotshmërisë, ndaj të madhe të Allah, lexojmë Kur'an, hym namaz, mundohëm medituë, me kuptuë, Kur'anin, që ka përthet, nërqethet trupi, flëkt të shkojnë për pjetë, syt në letojnë. Apo, kur flasim për vdekjen, bëjmë la për vdekjen, jesëm të shtangum. Por nga njëherë, rrina me gru, me gra, me fëmi, me shok, me pun të dënjas, dhe bëjmë hajgare ka pak, bëjmë shaka, e relaksojmë njani tjetër, disponojmë dhe kështu me radhë. Kështu e gjendja njeri jetë. Hadith tjetër që të regon, apo që jep shaj për këtë loj të qeshjes, të hajgarës, që është lavdrushme dhe halal. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam i ka thonë Gjabirit një shokut vetë. Gjabiri ka lyp një nuse, e pejgamberi ka në qëfar nuse për lyp. Kon për lyp i filanë, ka thonë, pësë për lyp një qik tre, beqare, të da i buke, o të da i buha, lunë aje me ty dhe ti lunë me te, që lunë, bënë hajgare, bënë shaka. Jep me kuptuaj bekuar se bënë, dhe është të preferushme, livdushme, me bë hajgare me gru njëri ju, me lujt ka pak me te, për më relaksue me te. Gjërat të cilat njëri ju shumër nuk i bënë, me ty tjertë, por ja me gru në vetë, i lejohet atina me bënë një gjatë të tjë. Ose, në dyth tjetër, a isha të reganë, radiallahu anha, thëtë njëherë i shumë të hecë me deve, dhe thëtë e njëse me vrapu, mi dojë pejgamberit para, dhe e njëse dhe e më mnijek muhe, pra po bëjmë gara, kjo shaka, pra e gara bëjmë gara, dhe thëtë një mujta pejgamberit, alehi salatu a salam. Dikur, thëtë, mas dësa viteve, unë e trasha pak. Dhe janisa prap me nga, janisa dhe haj. Dhe haj i bekuar, thëtë, ma mujti muhe. Ma mujti. Dhe për thëtë pejgamberi sallallahu aleyhu sallem, Aishës, hadhihi, bitilke, sëbëka. Kje që ta mujta unë, është për ata të herë, kur vrapuam, dhe ti ma mujti mu. Pra njeri vapran, vrapan, lunë me grune vetë, pa dithi pa thëtë kështu. Dhe pejgamberi ka bërë shaka, sallallahu aleyhi wa sallam. Njërë ecim pak, pra loj dytë i hajgarës është i nënqmuar, i përbuzur, Allahu na rujtë, kur nuk ka qëllim të mirë fare, qëllimi është shumë i keqë, nuk i përmbahet regullave të islamit, rrenë, gjatë shakas, shton dhe pakon. Apo ka për qëllim me i përgoju, me i nënqmu, me i përbuz njerëzit, me i kesh njerëzit. Kjo, anë me këte, ishtin tjertë me kesh. Ja, kjo është endaluar, është gjëna. Dhe luj tret, i të keshurit, i shakas, i mahis, është elijuar më bah, ku nuk ka ndo një njëtë të mirë, po të njëtë në kohë dhe nuk ka ndo një qëllim të keqë që të dënë me bo, me dëntu, diqka, me lëndu, dikën, apo diqka është prana dispozitave të shëriatit, personi tjilë, mund themi se asë nuk ka sevap, e asë nuk ka gjuna. Mirë. Ecim e pak i cekëm disa regula të shakas. Njëtën me pasë të mirë. Je vështë flasë, je vështë thëmë diqka,
për njëtën e mirë, me relaksu njerëzit, me qetsu njerëzit, me disponu, me kthjell pak, me kthjell njerëzit, njëtën me pas të mirë, apo më afru me zvete njerëzit, për shumë bënë hajgare me shokën tënë, me familin tënë, me grunë tënë, me babën tënë, ki për qëllë më afru me zvete, me thyjat heshtje, atë farë ambientit të zëmë të mërëllët, me këthy në ambient relaksus, dhe bën pak hajgare, bën pak shaka me ta. Prej kushteve gjithashtu që dohet me ndjekë muslimanë për regullave, është me qërë muslimani strikt në drejtësi, shaka po mrena kufive të drejtësis, dëvërtetës, jo me rejt, jo me shtu, jo me shpif Allahu në ruajt, sepse është punë e keqë, aje me rejt për me bë hajgare. Pastaj, me respektu të tjertë, dikush nuk dhe me bëhe gare, mësë bëhe me ta e gare. Dikush dhe me bëhe gare, por në këfit saktuar, respektejnë djenjet njëriut. Dikush e shtyrë në shumë dhe ti i ri dhe dhe me bëhe gare me të prekit plaku. Po prekit edhe fëmiju. Pra të arsye kanë thonë më ti, mësë kesh me plak, se ta mërë rinati. Dhe mësë kesh me fëmi, se mërë godzim nesër, ta ne i kesh me ty, nuk të fërmat, ke kujdes. Asë më sëllë shëshëm me plak, për rruje shumë, e asë më sëllë shëshëm me trion, me femiju me të voglin, për rruje dhe të me të shumë. Por në do që një mesatare me të dhe me të, se në dy shtresat të ndishme, dërsa me në gjeneratën tane, është më ndryshe. Gjërat të cilat është mirë, është vazhje me disa për tyne mi shmong gjatë hajgarës në një rënën. Rënën. Runa zëtë, rënën. Për atë arsye, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ka thonë, mire i miri për vetën e vetë, i cili fletë e rënë, për mi bo njërzit për të qeshur, vajlun lehu, vajlun lehu, mire i për vetën e vetë, mire i për vetën. I cili fletë, por rënë, për më botirë për me kishë. Këni kujtës. Po, pastaj, mësë me të pruë me hajgare, që shtashtë të në fillim, por një mesatare. Dhe punët më të mira të këni në islam, janë mesatare. Sepse të primi, kalen i monotoni, kalen në diçka që nuk i pëlqen islami dhe bëhet e nënqmuar në dinë të Allahot. Muslimani dhe të kësha pas qef me pas parasysh se cili për nesh, muslimani më shumë duhet jetë serias. Se sa hajgare gji. Nuk është kundër shakas. Nuk e më hënë shakan si pjesë karakterit, të identitetit, personalitetit ti, por në skajt dikun që atje, por shumicën në rasteve, muslimani dohet jetë serjas. Pastaj, me bu hajgare me njerët të cilët e prenojnë shakon dhe hajgaren, në një që mështë preken, por në bu hajgare me bu me gratë huja, për shambull, të bu hajgare me gru tane, me motër tane, me nanën tane, por jo me gratë huja me bu hajgare, sepse shakaja me gratë huja, mundet me mbjellë fitne, përqarje, në shëqëri dhe kjo është endaluar. Për gjera të endaluar, a gjithashtu është me bëhe gare me punë dinit, Allahu në arrujt. Allahu në arrujt. Me punë dinit hajgare nuk ka, dhe këte i kësha lutë në banë e mendë, sa tjeni gjallë dhe për cilnjeve dhe tjerve. Me din hajgare nuk ka. Me punë dinit hajgare nuk ka. Jaje. Rona, zëtë, me pëndinit hajgara nuk ka. Të kemi kujdes. Krej që ka mrena dinit, hajgara nuk ka. Me ajete, me hadithe, me farze, me vajgjibe, me sënet pejgamberit, sallallahu sallam, hajgara më zba me sënet pejgamberit, aleyhi sallatu wa sallam, se më nëshme dalë për dinit. Pra të rësye ka thonë Allahu,
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. الله وزبريتي بطيت كورانورة أبكتهت كورانور تبارك اكتديت كورانورة إزبريتي الله نسور التوبة نليذ مدسة منافق تتسل البش نحقارة مسحاب لمسلمان بش نحقارة مدينة الله مكورانا تسحاب إبارتشن E Allahu e zbriti këto ajete, nëse pyeti ata, pse po thani kështu, ata thënë një brëna kemë bëhe hegare. E Allah pa të thuaj, kole billahi, wa ajatihi, wa rasulihi, këntum të stëhzihon. Thuaj, aha, bashë zotin, e këni gjithë në bëhe hegare me teha, argumentet e zotit, Koranin, pejgamberin e zotin, këni gjithë në bëhe hegare, mos kërkani fali e fare, la ta të dhëru, s'kënë që me kërku fali, se të dheshe na fali e Rasulullah, na gabum na fali, se pa të matë qëllime. Qad ke fërtum ba'de imanikum, kini bo kufër, jeni dalë për dinit pas imanit besimit që kini shtë. Ndin hajgare nuk ka. Ndin hajgare nuk ka. Ndin hajgare nuk ka, nuk ka. Ndash me majt dinin, maje. Mës dash me majt, bile hajgare mës pa. Allahu na falë të na më shëroft, të në gjenet na qoft, e në ruajt nga gjdo mkat gjuna, ja Rabbi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.